Përgjatë një viti drejtim të Bashkisë së Tiranës ka Lulzim Basha, jeta e qytetarëve në kryeqytet është vështirësuar ndjeshëm. Kështu deklarojnë këshilltarët socialistë të Bashkisë së Tiranës, ndërsa shtojnë se përkundër premtimeve të bëra gjatë fushatës elektorale për rritjen e punësimit, uljes së taksave apo dhënien e kartës së studentit, situata jo vetëm që nuk është përmirësuar, por është rënduar së tepërmi. Gjatë asaj kohe taksat janë rritur 2 apo 3 herë në mënyrë komplet arbitrare nga taksidarët e zotit Basha. Gjatë 6 muajve të fundit, sipas të dhënave zyrtare, 1700 biznese janë mbyllur. Kjo do të thotë që më shumë se sa 5000 veta kanë humbur punën në qytetin e Tiranës. Kjo është e vërteta. Sot në Tiranë, një vit pasi zoti Basha ka uzurpuar qytetin, punohet më pak, çmimet janë më të shtrenjta dhe njerëzit jetojnë më keq. Këshilltarët e majt në Bashkinë e Tiranës në vijimsi kanë akuzuar kryebashkiakun Basha se nuk po ndjek politikat e duhura për të përmirësuar jetën e të qytetarëve. Ata e kanë cilësuar punën e bërë gjatë vitit të parë të mandatit të zotit Basha si të dështuar.